gratës për aktivitetin nuk të mungon asnjë herë. Po thash të ri dhe unë afër gocës bukur, ngjaj dhe unë bukur. Thash dhe po vesh taka dhe po ri. Po thash të bëj dhe unë. Unë vina, meqense hapet se ju vetë ngacmoni dhe thoni pastaj çdo që jep gojës. Ha. Vajzë bukur. Po deri diku është rregullu. Ti vajzë bukur, e shumë e shumë vite eksperiencë. Akoma beqare ti. Ah, e ke për të rregullu, më kujtoha të rregullu me fustanin, jo, më, se dhe unë jam rregullu. Po bliko, akoma beqare këtë çala. Ha, sa? Si ka mundsi? Problem, ha? Po mirë, ma çto keshë ka? Problem? No problem. A je ti në rregull? Unë jam shumë në rregull. Aq në rregull sa këto fotë fort edhe ka bredhur pak në përbot. Çfarë ka ndodhur së fundmi me ty në Amerikë, në Harvard, për më tepër? Ishte me të vërtet një emocion një jashtëzakonisht shumë i madh. Mbajta një fjalim për sakrificat, për vendin tim, sepse unë jam brezi jo Instagramit të juaj, që deklaroni çdo gjë. Ne të shkretnit nuk kemi filmime dhe nuk dihet asgjë, as medaljet, as garat, dhe sakrifica se unë jam brezi 93-she që sesi kemi bërë sport dhe ato ishim me të vërtet të etur për të ditur për Shqipërinë dhe ishim me të vërtet një emocion jashtëzakonisht shumë i madh dhe një privilegj për mua që unë dash një fjalim atje. Tani që ta kuptoj ne vërtet skeptikë qytetar. Ishte në Harvard, Harvard, ë? Brenda. Hajde Lodi, hajde Harvard. Po atë vipër nëse ke vite. Po sot e hëndesër. Tashi, kohë ke pas, se s'ke një partner. Po s'është jeta vetëm partneri. Jo, që të zakon, s'po themo. Nuk të zakon, kur ke dashuri nuk zakon askush. Kështu që pa merak. Zemrën e ka të mbushur plot, Klodi. Moj librin kam hallën, kur do të nxjerrësh atë libër? Unë librin dhe programin e stërvitjes me një fjalë jam, sepse nuk bëhet një gjë pam, sepse është shkencë. Për të stërvitur një person dhe shumë persona të tjerë me të vërtet do vite për ta programuar dhe për ta shkruar dhe për ta bërë. Libri ka filluar të punohet sepse është një libër që unë dua reale. Me fjalë çdo gjë që dua ta them dhe ta shkruaj aty është jo për të shitur libri, jo për të shitur Klodi, sepse Klodi e ka bërë emrin, ka marrë medaljet ndër vite që në 93-shin dhe nuk ka nevojë të njihet kush është Klodi. Unë jam bashkë me Gino Licën, është një djalë jashtëzakonisht shumë i mirë, jeton në Amerikë dhe para një muaji ka dalë trajneri më i mirë personal në Amerikë. Oh, okay. Me të vërtetë se ne kemi kemi shumë talenta dhe kemi shqiptarët pa fund në çdo vend të botës. Me pak fjalë, punë javës muajsh, libri do të jetë në treg. Shpresoj punë muajsh, sepse libri do jetë se si neve të na shërbej për shëndetin ton, se kur është koha më e mirë për të stërvitur, kur është koha më e mirë për të fletur gjumë, me një fjalë këshilla është më tepër libri, okay, kurse programi është si të ushqehemi mirë dhe si të ndoqsohemi apo të shëndoshemi. Punët e mira duan kohën e tyre dhe bëhen avash avash, sikurse edhe ne me këtë program që na është dashur realisht shumë kohë që të mbledhim disa të ftuar të tjerë shumë të veçantë. Nuk po zbuloj më tepër, Klodi, ajo karike të prekë. Nuk ja kam merakun juve, sepse e një qift me të vërtet të mrekullueshëm, jo vetëm në pamje, po dhe profesionisë. Ajo me ajo të qive me si, shqyqy të besit me i gjithë. Ja si shpirt, po ju falenderoj shumë dhe... Shkojnë që ka tje. Po presim, Klodi, më të reatohës, më bëjmë e qarë. Shka, reatohës dhe bohu gati. Bini. Na bo me tensioni dashur. Klodi o figur. Kush të thoshte kështu? Apo ja thoje ti? Lërë thubër e lëms. Kam të një shok të ri dhe zbulove se i të donë të fort. Ajsa, më mirë të da thot vetë.
po di, zemra ime, e di që të mungon babi jashtë mase dhe në mungon të dyve. Prandaj doja të të kujtoja e mban mend, ka ndodhë tre herë që babi më ka qu mu dhe ty në plash. Edhe kaloj gjithë dita, babi posh pishove, unë e ti të ula. Edhe kaloj gjithë dita të thonë babi, mos u diqni, dilni ka dili. Nga që u diqte e vetë, kisha halin tonë i shkreti. Por, gjithmonë e kishte atë figurën e babajt, me note për ty e për mu, parë se me note për gjonë e tjera. Të dua fort, më mërë mali jashtë mase për ty. E mban mën këtë video? Si jeni? A, shit. A, shpa anglisht e ka marru më të? Në pasvan për të anë? A, mirë. Ju du fort. Kalof shit një me pushit. Këto gjëra nga videot më të veçanta që e kam vetëm unë dhe një vlla. Se ka para askush. Si u ndjeve tani tek sa e the? S'ka fjalë. Lotët nuk mundem t'i mbaj gjithmonë. Ti e di shumë mirë, më shumë se të gjithë të tjerët se si ka qenë babi për mua. Por jeta, kështu që e ka luftë. Prandaj shpeshherë them që shijojeni dhe prindrit mos t'i respektojmë pas vdekjes, po t'i shijojmë. Filesh një nga ato kujtime... Dhe unë me babin gjithmonë kam qenë. Po. Filesh një nga ato kujtime që t'i e mban më për zemër, që të prek më shumë kur kthehesh pas në kohë dhe rikujton? Kujtimi me babin, unë kam çdo gjë me babin, se unë e kisha shok, por e vetme gjë që më mungon shumë, është kur unë nuk jam mirë, sepse jemi njerëz, siç e thash, jeta është luftë dhe më tepër kemi peripecina, zhgënjime dhe shumë gjëra, dhe babi ishte, më mungon fjalia e babit që më thonte, "Ç'ke bab, do të nez një qiri unë sot dhe ti nesër do jesh super mirë." Unë jam më të nuar pak të anik të odi se... Erdini e kuptoj shumë mirë, sepse jemi aty që kemi umbur babalarë, një... e kemi vuajtur të dy shumë këtë. E moram Klodin për të emocionuar, por Klodin realisht për në emocionon gjithë. Se që ta të për fatë? Pa tjetër. E kemi... Ti e më i forcër, që që... Unë jam vërtet i fort, po kur shikoj atë forcën tënde dhe dashurinë tënde dhe ato vlerat që babi ka lënë ty, e sa më bëhet qefi? Të gjithë bashkë, njësoj shpirtin. Edhe ti je shumë i fort se tjetër. E ke përjetuar shumë keq dhe e ke përballuar, sepse nuk është e kollaj që nga një vështirësi shumë e madhe të dalësh në emision dhe të bësh sikur nuk ka ndodhur asgjë. Kështu që është kënaqësia më e madhe për televizion se ato janë forca, të cilat neve në momente të tilla i marrim. Absolutisht. Tek sa unë do shpita ti kemë vina, vetëm një pyetje të fundit tam. Në cilat momente e kujton babi, do më vënd të jetë forcë babi? Në cilat momente? Në cilat momente? Në momentet, unë me e forcë në çdo moment, babi. E mendoj sigur e kam afër dhe çdo natë unë bëj muhabet me ata. Edhe qatë thot muhabet? Forca babit është gjithmonë që thotë ecë përpara, sepse unë gjithmonë i thoja babit kur ulte në tavolinë me prindër të tjerë, ai thonte jo, vetëm goca ime është kështu. I thosha o njeri, se kam pas bërë dhe gallata me babin, thash siç e kam shok. I thosha ti ai e budalla bën vetër burr. Po pse më vetëm unë kam bërë në këtë jetë, unë kam bërë jo më bab thotë, atë që ke bëti për ne nuk e ka bë asnjë. Dhe kjo më jep
Më jep pak forcë të them, të paktën jam munduar, si gjithë fëmijët, besoj, jo vetëm unë apo vllai, që për t'i bërë më të mirën për mamin dhe për babin, po jam munduar që më kryesore është ai ishte një shok i mirë për mua dhe ai ishte shumë krenar. Pa diskutim që boshllokun që lën prindrit kur largohen nga kjo jetë nuk e zëvendëson askush, megjithatë në jetë, sikurse dhe ju that, kështu është jeta. Ndonjëherë familjet të bëhen edhe miq të mirë. Prindrit na lën edhe me motra, vlezën e krah. Ti ke vllajin në Amerikë, kush e di sa vite ka para art vllajin në Shqipëri. I vlla vjen një herë në 10 vjet, dhe kur vdiq babi nuk erdhi dot. Një herë nuk erdhi dot. Pengu madh besoj. Ne sot kemi një ditë të gjatë. A ka ardhë në i, se ta ngelën dhe... Ka... Bëndot në një parashikim, se kush mund tjetë këtu për ty, dhe të kemi... Me emocione më bëre, për të ardhër nuk ditë qëfar të mendoj, sepse... Mund tjetë a i, a jo... Një a i mërë, kush mendon se mund të këtë ardhër për ty sot, për të performuar një këngë zemre? Këngë zemre? Që që të këtë shumë i këtë? Kam shumë. Po. Nuk mundem të them se do t'i ngeli atri. Po mirë, po këngën, që të vesh me emocione. Mund e thuash? Çfarë? Një këngë, titull këngë. Titull këngë me emocione. As këtë nuk e gjithë. Bëj gjeni hati, bra. Kam bëm. Qiko, që mos e largojmë shumë nga gjindja të forta që nga ka dhuruar Klodi deri më tani, unë them të talëm surpriz. Edhe pak zemra fare... Zemra po më rekë, shu që thua. Suspans për ty. Do të shkojmë në shkputjet vogël publicitarë e i këtë me vetëm pas pak që mdojnë me ne.